kompleksi banesor, kompozuar me detajet më të veçanta të tregut botror. Nëse thonë që njeriu jeton një herë, atëherë, ajo vlen të jetohet në kompleksin Arkatana. Arkatana është i vetmi kompleks që I dedikohet jetës familjare me të gjitha hapësirat e veta. Ne kemi bërë përzgjedhjen e veçantë me karakteristikë të dizajnit bashkohor. Një tejkalim I aspiratave jetësore. Vendi ku do të ndihemi me fat të jemi pjesë e botës së suksesshme. Arkatana, një parajs me infrastrukturën më të veçantë në Kosovë. Eja dhe merë më të mirën. Arkatana, kompleksi banesor, Gjilan. Arkatana. Në prag të zgjedhjeve lokale, tashmë kanë filluar hoptazi pak nacit edhe brenda partive politike, që rëndom kanë ndodhur në politikën kosovare. Kësaj sindrome të zakonshme gati se duket se nuk u shfton kësaj rrade as iniciativa politike më e re në vend, lista Guxhëm. Të pakënaqurit e dikushëm të LDK-s, të cilët dolën në këtë listë dhëtorin e kaluar, duket se nuk po ndihen të kënaqur as me garimin e përbashkët me lëvizjen vetëvendosje. Po duan që në zgjedhjet lokale të shkojnë të vetëm, pa koalicion me partinë e Albin Kurtit. Të këtij mendimi megjithatë nuk janë të gjithë. Kreu, që është në Prishtinë, e konsideron të kundërtën. Por paknacit janë, dhe këto paknaci mund të jenë vështirë të zgjithshme, pasi që lideria e listës, Guxo, Vjosa Osmani, nuk është më shefe e partisë, sepse është presidente e vendit. E partit pa liderin të ne e kanë shumë vështirë të zgjedhin probleme e të funksionojnë. Mirë po, si do të arrit të menagjoj këtë qështje, neve sonte do të nga tregoj njërin nga dhe themeluosit e listës Guxo. Aktualisht ministre e bujqësisë në qeverinë Kurti, zotëri Faton Peci. Ministri do të na flasë se si po I shkojnë punët listës Guxhëm, cilat janë kushtet e tyre për vazhdim të paritetin me lëvizjen vetëvendosje dhe sa kandidat për kryetar komunash të përbashkët me VV-n do të kenë. Peci gjithashtu do të na tregoj apo rritet apo shuhet partia pjesë e cilës është. A janë të kënaqur me bashkëpunimin e drejtashëm me lëvizjen vetëvendosje? Dhe shumë gjërat e tjera politike. Do të flasim me zotri Pecin edhe se çka është lista Guxhëm në fakt, derisa as nuk është parti politike e as nuk po regjistrohet në Guxhëm. Por do të flasim edhe për bujqësinë kosovare, një sektor mjaft I rëndësishëm për një vend të vogël se puna e jun, por cili I cili ishte I mbushur me skandale e me korrupsion, sikur na tregoi edhe bastisjet e arrestimit e fundit. Na ndiqni në Blic interview, ku do të mund të mësoni zhvillimit me të fundit politike në vend dhe në listën Guxhëm. Musafiri imi është pra Faton Peci. Faton Peci, Ministri I Bujqësisë e të tjera zhvillimit rural dhe pylltarisë, këtë që I këtë në do sektore, dhe njeri nga bashkëthemeluesit e lista Guxhëm. Faleminderit që jeni pjesë e Blic interview. Faleminderit për ftesën. Faton, pianisëm me politikën këtë pjesën e ponë, dytën vazhdojmë me ministri, matë pak hëndshmejnë atje punë se ke posë dhe arrestime, po nisëm me politikë edhe me këto zidat lokale. Qa keni ju lista Guxhëm që janë nisët më upëllo me një unë I tjetërin? Në disa komuna, lista Guxhëm janë shprej individ të juaj të pak naqër, me atë sa duhet shkot bashkë me vëvën e zidat lokale a ju. Ju kënej ministrat e deputetat, jeni kontra. Qka punëzë kështu në listën Guxhëm që me gjosë ju ka hi fitili halo pa janis? Qështja është që ne kure kemi ba nismën për themelimin e një inisiative qytetare, një subjekti që dhe thotë Guxhëm, në procesës I për kemi pas një marveshe me levizën vetëvendose, në këtë ras presidenti aktuale në atë ko udhëhesi e listës Guxhëm, dhe kryeministri aktual dhe kryetari I lëvizjes vetëvendose kanë pas një marrëveshje në parim, dhe se përveç asoj marrëveshjes në parim që kryesisht ka pas bëjnë me zgjedhjet nacionale, ne kemi pas një dakordsim që të kemi që partneritetin e proklamum dhe bashkëpunimin që e kishëm me zgjedhjet nacionale ta vazhdojmë edhe në nivel lokal. Tash në kuadër të listës Guxhëm në esencë ne nuk kemi struktura përmes një procesi zgjedhor të legjitimuar, kryesisht janë nivel I përkrasve, antarve apo vullnetarve të cilët na kanë bashkangjit, për shkak se intervali kohor qysh prej se kemi fillu me themelu do të thotë iniciativën qytetare Guxhëm, ka qenë shumë I shkurt, më ndaj angazhimet në nivel të kuvendit edhe të qeverisë
domosdoshmërisht e kanë pas një pjesë të angazhimit që nuk kemi mujt me u marr intensivisht ose mi pas si angazhim prioritar. Dhe ka mendime të ndryshme edhe me analizës guxo për modalitetin se si duhet vazhdojmë në zgjedhjet lokale. Dhe është një numër simpatizues, çush do të qofë që janë se një menë, nuk po di çka janë, çka i bie përfaqësues lokal të listës guxo. Në ishin duket në Ferizaj, në Istog, burim i bjen në këtë tren, po edhe në Gjako, po lypin me dalë si liste e pavarën. Po tash ato janë mendime dhe përshtypje personale. Unë mendoj që askush në asnjë organizim nuk mundet që bindjen personale të tenton ta imponoj si vullnet i shumicës. Në rast se flasëm për vullnetin e shumicës, atëherë ne pavarësisht që nuk i kemi të struktura të zgjedhura, as në nivel komunal, as në nivel lokal, kryesisht ka qenë një tip i organizimit vullnetar, në asnjë variantë nuk mundemi që përshtypjet ose vlerësimet individuale ti përkthejmë ose ti dikush tenton të imponojë në të do të thotë listës guxon. Në këtë rast, në rast se ka vullnet të disave në Ferizaj për të garu si listë e veçantë jo në një listë përbashkë me lizën, me lëvizjen vetë vendose, kjo nuk nërkupton në asnjë variant që ajo është modaliteti që duhet ndjekur. Ne jemi në fazën finale të arritjes së marrëveshjes me lëvizjen vetë vendose, dhe se modalitetet për secilin komun për shkak se dallojnë një specifika të ndryshme, nuk mundemi me trajtu sikur se kemi trajtu në nivel nacional. Shumë shpejt ka me qenë, do të thotë, e qartë edhe për opinionin, po dhe për gjithë këta veprimtarë që na u kanë bashkangjit në ecjen tonë. Ajo çka është Ragu shumë tjo, rëndësishme. Ragu tjo, Haji Avdyli, Donika Gërvalla, duket që ju, ta themi kështu, si një treshe që reaguat, keni qëndrime unike. Për në anën tjetër ka aty zara kundër. Po është edhe një reagim që për mendimin tim shumë jo dini të zotit Avdyli që akuzon të tjertë që po lypin pozita, ndërkohë që edhe e vetë lypë pozitë, deputet është. Po nësë me lypë pozita kish me të mija ka tjesë, kish një listë deputet veheq. Unë mendoj që do të tentativa, shpreha interesimit edhe vullnetit për me marrë dhe përgjësi institucionale, qoftë nivel lokal, qoftë nivel qendror, në si angazhim politik unë e shoh normale, por ajo që ka unë nuk e shoh do të të dobishme, është se nuk mundesh në të njëjtën kohë të pretendosh të jesh përfaqësues i listës guxo dhe të mos pajtohesh me shumicën e mendimit dhe në të njëjtën kohë të kish të tentosh të krijosh një iniciativë në emën të guxosh jashtë asaj se cili është mendimi i shumicës. Mendimi i shumicës. Po shkojmë thellë, po him poshtë dhe po ju pyes në mënyrë provokative për me kuptuar edhe vetëm me pas qartë. Çka është lista guxo dhe çka është shumica në listën guxo? Çka është lista guxo më pas? Lista guxo është iniciativë qytetare, subjekt politik që nuk e ka kompletuar ende aspektet legale në raport me Komisionin Qendror Zgjedhor. Kush çka është shumica? Kush ka zgjedhur shumicën në listën guxo? Shumica janë, do të thotë, deputetët, ministrat, edhe ata që janë... Ata që kanë pas fatit hynë deputet janë shumica, jo, po? Ka dhe të tjerë që janë, kanë qenë kandidat. Kush i ka zgjedhë ata pos votës? Kush i ka zgjedhë ata pos votës? Kush është urheci në basë shkafi është në një parti politike, po, në një organizat, në një shoqërisi, në një organizat shoqërisi civile, ka një proces që për zgjedhën, ta themi kështu shefat urhecit. Tash, po them nesh, ju po i drejtohësh shumicës, po pes kusha shumica dhe qka është lista guxo, sepse... Lista guxo është një subjekt politik në formim e sipër, që po punojmë ta konsolidojmë edhe t'i plotësojmë edhe aspektet legale dhe formale. Por me gjithat, unë mendoj që një subjekt politik nuk e mbon, ose jetë gjatësia saj, ose kontributi, ose performanca saj, nuk lidhet domos dëshmërisht me aspektin e certifikimit, ose me aspektin e aplikimit KQZ, për shkak se... Pa që të vikim, po pys. Po, jo, veç kjo kronologjikisht, do të thotë ka një numër i konsiderueshëm. Unë kuptoj që ka themelues. Po, natyrisht ka themelues, iniciator, ideator, gjithatë. Ka themelues, iniciator, ideator dhe janë pjesa e atyre që kanë marr barrën edhe përgjegjësinë kryesore. Tash unë nuk e mendoj që një subjekt nuk unë po nuk mendoj që një subjekt politik në këtë rast lista guxo që e mon gjallë regjistrimi ose mos regjistrimi ose aplikimi në garën zgjedhore vetme apo në koalicion. Përkundrazi unë mendoj që forca kohezive që e mon gjallë një subjekt politik jo domosdoshmërisht lidhet me aspekte do të thotë legale dhe statutare. Tash shumica kur i referohen a shumicës, unë i referohen a shumicës atyre që ne si kemi pasën. E kuptoj kryetarin e DKS që zgjedh me shumicën, e kuptoj kryetarin e PDKS që zgjedh me shumicën. Çka është udhëheci i
I listë zguzo. Ne udhëhec edhe themelues. Kush është Vjosa Osmani? Jo, ne kush është Vjosa Osmani? Edhe udhëhec, edhe themelues, edhe ideator, edhe në ato çka ne pretendojmë të jemi vazhdues të idesë. Për çka është themelu lista Guzot, ka qenë Vjosa Osmani. Vjosa Osmani është presidente, ajo nuk ka të drejtë kushtetuese që të vazhdoj angazhimin aktivitetin partijak. Mirë po, me njëherë pas zgjedhës, vërtet para se me u zgjedh Vjosa Osmani presidente, ne jemi ullë dhe kemi diskutu se kush do tjetë bartë se funksionit, pavarësisht që nuk i kemi zgjedhë për mes një kuvendit zgjedhor, dhe gjithë jemi dakordu një zëri që do tjetë Donika. Po, ne i kemi quajtur koordinator në proces të zgjedhjeve në shumicën. Po, ne i kemi në shumicën e komunave të, si ta themi, të mnumë. Gjatë procesit zgjedhjeve kemi pas një person që ka qenë pikë kontakti për një komunë të caktuar, që ne i kemi quajtur si tip të koordinatorve. Edhe ne i kemi kontaktuar, ne kemi pas takime të her pas hershme, edhe ideja ose iniciativa ose insistimi disava është që thjesht të ecet në hapa më të përshpejtum, po mes asaj që mes idesë që ose ngarendis për me shku të vetëm në zgjedhje, ne jemi një pjesë tjetër ose shumica dërmuese që mendojmë që është në interes edhe të iniciativës listës Guxo, po edhe të vetë vendosës që të garojmë edhe kësaj here bashkarisht në zgjedhje lokale, ndërsa modalitetet se cilit do të jetë formula për secilin komun, ka më shumica dërmuese. Shumica dërmuese janë. Unë po ta besoj që jeti ndoshta. Janë deputet. Zonja Gërvalla ndoshta vish vet. Jo, po s'ka jo, shumica dërmuese e kuantifikuar. Shumica dërmuese kuantifikuar janë 5 deputet, 2 ministrat edhe pjesa dërmuese e jo shumica lista Guxo. Edhe përfaqësuesve të komunave që i kemi dhe që i kemi në proces të konsultave. Tash janë 2-3 zona që kanë pas mendime mos pajtuese dhe të cilët mendojmë që ne do të jemi më shumë të suksesshëm në rast se garojmë individualisht zgjedhje lokale. Ne kemi bo një numër të konsiderueshëm të analiza vlerësime se ku qëndrojmë edhe me kuadër, ku qëndrojmë edhe nivel të strukturimit dhe ne po besojmë që mbi të gjitha është të rëndësishme që të dalëm të suksesshëm nga zgjedhjet lokale e të suksesshëm besoj që do të jemi në bazën e një bashkëpunimi dhe partneriteti sikur se e kemi pas me 14 shkurt të këtij viti për zgjedhjet nacionale. Ne besojmë që njëta histori suksesi mundet nga ky partneritet mund të rezultojnë edhe në zgjedhjet lokale të 17. Nëse se do ju pyes më një herë shumë shpejt për këtë partneritetin me lëvizjen vetëvendosje. Është folur haptas dhe publikisht për një takim që e keni pas, ta themi kështu, të paktën një pjesë ose të gjithë njerëzit që janë kryesorë të listës Guxo, në cilin nuk keni arritur, nuk keni pas qëndrime, nuk keni arritur me pas qëndrimet për bashkëta se si të garohen të zgjedhje. Është paralajmëruar i takimi i dytë. Pse s'u bë kurrë i takimi i dytë që shpankohen një pjesë e njerëzve? Po ne kemi pas një dakordim, po tash ne kemi Donika Gërvallën si udhëheqëse të kësaj liste iniciative dhe me qenë se agenda e saj shpesh herë po ndërlidhet me angazhime dhe prezencën e saj jashtë Kosovës me prezencën fizike dhe në takimet në nivelit lartë politike diplomatik. Kjo ka qenë njëna prej arsyeve. Arsyeja tjetër është që në ndërkohë ne është dashur me pas një vlerësim ose me pas të cilë ku qëndron vetëvendosja karshi një vullneti tonë për bashkëpunim. Dhe thëtë një tip në rrasë se e quim kushtimisht vënes të asoj të takimit të dytë që kemi paralajmëru, ka ndodhë përshka këtë dy arsyeve. Agenda shumë e ngarkum e zëvënës kryeministit dhe ministit punëve të jashtëm Donika Gërvalla në një agendë, në një tur të vizitave që e ka pas në përvendet e ndryshme të Evropës dhe mandej gjithsesi se momenti kur Donika ishte në Kosovë ka pas 2-3 herë tentativa kur kryeministri ka qenë në vizitë një herë në Paris, mandej edhe në disa në Bruxelles edhe vende tjera, edhe thjesht është shtypë, por nuk mendoj që kjo shtyrje është shumë e madhe, ne përflasëm për një interval kohor dikon për rreth një muaj dhe unë mbesoj që në ditët në vijim, ne sot kishëm edhe një takim me vetëvendosjen në aspektin e koordinimit edhe pikpamjeve, edhe po flasëm që të kemi një marrëveshje në parim, ku do t'i precizojmë disa modalitetet të bashkëpunimit. Dhe qka është marrëveshja në parim, qka është dashme që në marrëveshja parim me vetëvendosjen si pas listës Guxo? Marrëveshja në parim është që të mas në radhë të partë i diskutujem se cilët janë emrat për kryetarë të komunave në nivel të vendit. Ata shpalosin pikpamet dhe idetë të tyre se cilët janë figurat ma kredibile që kanë ma shumë probabilitet për të dalë fitus në zgjedhje, edhe një kosisht edhe një jepën pikpamet dhe vlerësime tona se cilat janë
edhe kandidatë të tjerë që cilët vinë nga lista guxhose, autoritete që jo domosdoshmërisht mundën me qenë nga lista guxhose nga lëviza vetëvendosje, e që një partneritet dhe një bashkëpunim i dyanshëm mundet me sjellë rezultate në shumë komuna të Republikës Kosovës. A i nën kupton kjo që lëvizja vetëvendosje është në proces të brendshëm të garës për kandidatët? Po. Por fakti që a nën kupton kjo që ta fitosh garën në VV nuk do me thonë që do t'jesh kandidat, sepse mund t'ketë kandidat më të mirë lista guxo? Po tash kjo varet, ndoshta unë besoj që marë parasysh që vetëvendosja ka një shtrirje ma të theksume në nivel strukturor, edhe një numër të konsiderushum të personaliteteve të cilat edhe ma heret ka pas projekcion që t'i fut në garë, kjo jo domosdoshmërisht i prej këto komuna, po kjo janë disa komuna... Mirë, po sotë që i prej këtë në garë, proces gjellëmëve, jo, o duke bërë në shtetë cilin komunë? Ajo është e nënkuptushme që do të thotë jo domosdoshmërisht të gjithë ata që do të i kanë shprej interesime dhe nivel të vetëvendosjes mundën me përfundu si kandidat, për shkak se përveç vetëvendosjes këtë rast një pjesë të konsultave dhe diskutimeve do e kemi edhe ne. Kjo nuk do të thotë asgjë, por megjithatë mundemi që thjesht duke prezentuar ndonjë emër që është kredibil, që ka autoritet, që vlerësohet edhe nga vetëvendosja, ndoshta edhe vetë ata që në një rrethon të caktuar kandidojnë ose e propozojnë një kandidat të caktuar, mundem të thonë se jo, më e mirë është kandidati X sesa kandidati Y. Kështu që nuk po duam të paraqitur, por krejt këto opsione janë të hapura, ndërsa procesi mbrendshëm brenda lëvizjes vetëvendosje me siguri se kemi pasur rezultatin e vetë, me qenë se vetëvendosja është partneri madhë në këtë rast, natyrshëm që në shumicën e komunave do t'i ketë kandidat që do të shkojnë përmes këti ciklit të procesit të aplikimit, vlerësimit, do të thotë, cëllat e natën vetëvendosja nuk i di në me saksi, me qenë i sinqert. Kjo, kjo ta kështu, se e zhvillon vetëvendosja procesin e brendshëm, është çështje që do të diskutojmë me vetëvendosjen e njëherë, sa aty s'pot fus në adversim. Është një pikë tjetër të cilën besoj që ndoshta edhe keni diskutuar gjatë takimeve me zyrtarët e vetëvendosjes. Statusi i VV-s nuk kupton që askush s'mund të jetë tek kandidoj për kryetar të komunës pa qenë antar i VV-s. A u diskutu kjo çështje, a mund të jetë kjo problem për kandidim të dikujt nga lista guxo? Unë mendoj që është çështje e cila vlen ndoshta vetëm në procesin e aplikimeve mbrana përmenda lëvizjes vetëvendosje. Po antarësimin e një subjekt politik nuk mendoj që është një proces shumë aq po nuk mendoj statuti i VV-s. Nuk mendoj që mundet me qenë edhe proces shumë delikat. Mundet një kandidat, një autoritet i pavarur me shpreh interesimin me qenë edhe antarësohet, është çështje pak minutave që mundet me kryesu. Jo, ne nuk antarësohemi brenda vetëvendosjes, ne kemi pasur dhe synojmë të vazhdojmë partneritetin që kemi. Kështu që ajo pikë e statutit me siguri vlen vetëm për antarët e vetëvendosjes, por përderisa vetëvendosja dhe vetë ka shprej interesim, vetë kryeministri Kurti në adresimin që ka pas para Këshillit përgjithshëm, ka deklaruar se partneri ynë i zgjedhjeve tashme lokale do të vazhdojnë të jetë lista guxo. Dhe kjo nën kupton që është argument i mjaftueshëm që gjithë ata të cilët synojnë që të kenë nivel të kandidimit, qoftë për kryetar, qoftë për asamble, prej listës guxo nuk do ta kenë të detyrueshëm antarësimin në lëvizjen vetëvendosje. Faton, je bashkëthemëlues i listës guxo, i ngjet gjithë, i din edhe kënd mundesh me pa kësë kandidat për kryetar komunave nga ky koalicion, por që vjen nga lista guxo. Sa kandidat komunave pritnimi po? Nuk e kemi të ndëlidhëm me nivel të numrave. Po, e di se keni ndërë, onë e mëj me të pytë edhe në cilat komuna keni me pas kandidatin. Po, nga mbrapa tërthora zi për mëmri aty. Nuk kisha hinë në kitë nivel të spekulime, përshkak se mundet me unë gjallë tani të disa individ. Sa individ ki që mi kandidu për kryetarët komunave, si lista guxo? Ne kemi... Ju shumë isa listës guxo, sa i keni dë të duhur për kandidat kryetarët komunave? Unë po du me qeni sinqert, aqë sa kemi kandidat për kryetarë, jam i binën që nuk mundemi edhe brenda për mbrenda koalicionit me vetëvendosjen. Ja, unë që nga vy? Ne minimalisht si emna kredibil. Që mundet me nga vy, si koalicion? Ne emna kredibil në nivel të komunave, dikun varion prej 7 dhe 10 persona autoriteteve që ne kemi besimin në kapacitetet jynë që mundet me hyjë garës. Po kjo nuk nërkupton që do tëtë është numër të cilën ne synojmë që thjesht ta marim rëna vetëvendosës. Po tëmë sa mendon që i këshin vy koalicionit nga lista guxo për me shënu fitoren komuna. Ato po e thom. Nga mendimi i listës guxo. Është çështje që po diskutohet në mënyrë intenzive. Po thua shtateti ki të tillë?
Po, ne I kemi, po kjo nuk do thot që do të përfundojmë. Qartë, kam qartë. Edhe ne, kjo fakti që ne I kemi 70 emra shumë kredibil në komunat e ndryshme, e ne kanë komuna që I kemi deri në 3 emra, kjo nuk nënkupton që asnjëri prej tyre do të përfundon si kandidat. Kështu që në këtë drejtim, po është edhe një çështje tjetër. Ne kemi bindjen tonë që ta zëm është një numër I konsiderueshëm emrave kredibil, po kjo nuk nënkupton që lëvizja vetvendose na sfidon edhe me emra edhe më të mirë edhe për këto komuna që ne do të thotë. Po, kam qartë. Tash kjo është çështje e negocimit, po mbi bazën asaj se unë kam marr pjesë edhe në proces të hartimit aty në parimeve të përgjithshme kur e kemi bërë marrveshjen në nivel nacional, emri I përveçshëm në partneritetin që e kanë ndërtuar Vjosa Osmani dhe Albin Kurti ka qenë shumë I rëndësishëm. Kështu që po flas për zgjedhjet nacionale, edhe njëjta praktik unë mendoj që mundet, jo mundet, po do të ndodhë edhe në zgjedhjet lokale, ku thjesht personaliteti, backgroundi I secilit që ofrohet mundet thjesht me e ndryshu këtë pjesën e qëndrimeve dhe të lëvizjes vetëndose dhe të listës guxim në një komunë të saktuar. Faton u fol shumë, edhe jo vetëm që u fol shumë, po po të them që edhe disa në zyrtar shumë, klartë edhe kësë më kam përmend si fakt kryer, që mos kandidimi që marveshja mes LDK-s dhe zonjës Osmani për të votua, për të qëndruar sal gjatë votimit për prezidente ka pasur një klauzol që lista Guzo nuk do të kandidoj në zgjedhje komunale dhe nuk do të ketë kandidat për kryetar të komunash. A është e vërtet kjo? Dhe a thehet një marveshje e tilë në qofë se hyjet një kandidaturat nga një koalicion me dhe vënë. Për cilën klauzol për fletë Astrit? Që ta që e thash, që ju s'kandidoni si lista Guzo për kryetarë komunash. Pra atë në asti formë. Nuk ka asni marveshe dhe nuk ka asni klauzol të tjilë. Në rast se dikush, do të nga lidhe demokratike Kosovës pretendon që ka klauzol ose një marveshe të tjilë, atëherë unë e eftoj që... Pak të në tre zyjtarë të lartë, ju publikisht, ma ka thonë mu, po nuk ka marrëveshje të tillë në të cilët precizohet një klauzulë e tillë që lista guxon nuk ka të drejtë të kandidojë me kandidat për kryetar të komunës. Do thotë kjo është niveli I spekulimeve. Do thotë është e pavërtet. Është e pavërtet. Është e pavërtet për shkak se nuk ka. Mos kemi spekulim se të pyeta, është e pavërtet. Është e pavërtet. Nuk ka një klauzulë të tillë, asnjë marrëveshje të tillë të shkruar në të cilën e precizon se lista guxon në këmbim të zgjedhjes së Vjosa Osmanit presidente nuk guxon të ngarojë me kandidat për kryetar të komunës. Dhe kur pyta për këto përplasjet, e pyta kush o lista guxo, e pyta kush o shumica që e përmendet, nuk ishte shumë të bëj me faktin që cila përmejet cila anë ka drejt apo cila s'ka drejt, por pyta për faktin që në partit politike e posaçërisht shëtohet që janë formim kur ka zëra kundër shumë dëmtojnë pastaj në procese zgjedhore. Dhe këto zëra që po I shohim medial, nuk e di sa janë të fuqishëm në realitet, sepse është fshirë të dihet kjo për komuna. A keni frikë se do ta themi kështu, do ta dëmtojnë listën Guzo në zgjedhje komunale, ndoshta do të lëvizin nga lista e të kthehen ta shumica kanë qenë ishte LDK. Çështja është që ju referuat që është një numër I madh ose shumica atyne që po kundështojnë, unë mendoj që ndoshta interesimi gazetaresk është më shumë për me pas qëndrimet atyne që do të thotë nuk pajtohen me qëndrimet e caktuara me secilin subjekt politik, nuk po flas gjithashtu vetëm me listën Guxo, por unë nuk vlerësoj që është numri I madh. Të gjithë ata të cilët nuk pajtohen me qëndrimet ose orientimin që ne kemi për vazhdimin e partneritetit me lëvizjen vetëvendose në zgjedhjet lokale, ata thjesht mundën me I sfidu ose surprizu edhe opinionin në rast se pretendojnë se kanë fuqi të madhe elektorale edhe kanë të drejtën që të garojnë edhe në forma tjera në të gjitha komunat e Republikës së Kosovës. Mirë, pa ajo që është shumë e qartë që ju referuat edhe një reagimi tim është se nuk mund të pretendohësh që të jesh vazhdimësi e idesë për çka është themelu Guxo edhe në të njëjtën kohë në kundështim me këtë pjesën dërmuese të orientimit të dakordimit që e kemë me pretendume me garu në nivel të komunave. Kushdo që ka mendim mos pajtus, mund të thjesht me garu qofë individualisht, qofë përmes në do një listë ose në subjektit tjetër politik, po nuk mund është thjesht listën Guxo edhe sloganin edhe logon që ne e kemi kriju,
thjesht ta përdor për të për makinacione politike të cilat dikush I menon në nivel komunal për shkak se lista guxon mbi të gjitha është themeluar nga një personalitet me ndikim shumë të fuqishëm që personim e ka pas reformën edhe ndryshimin. Sot është presidente. Po, po nuk mundesh në Dhe s'mund të ketë trashëgimtar në organizim politike. Ka trashëgimtar, po ka pasus. Ne kemi një pasus të kashme. Kush e ka pasur fatu pasusën? Shumica dërmuesi asaj që jemi, deputet, ministra dhe koordinator që do thotë ne I kemi konsultuar dhe që të gjithë në takime I kemi organizuar, do thotë ka qenë në njërin prej takimeve kanë qenë përfaqësues të më shumë se 20 komunave, dikun kanë marrë pjesë 22 ose 23 të komunave ku ne kemi përfaqësues, edhe 20 të gjithë jemi dakorduar që figura dhe personaliteti më I duhur pas Vjosa Osmanit është Donika Gërvalla. Kam dëgjuar fjalë që zonja Donika Gërvalla posaçërisht ka qenë interesuar që lista të regjistrohet si parti politike edhe të garojnë këto zgjedhje. A ka të vërteta? Burimet I kanë të forta. Është e vërtet që Donika në vazhdimësi mbron idenë dhe qëndrimin që thjesht ne duhet t'i plotësojmë edhe aspektet formal juridike që të konsolidohemi si subjekt politik. Mirë po, sikur se thash më herët, agjenda shumë e ngarkume, angazhimet kryesore që I kemi pas në fillim për shkak se ditët e para të kësaj qeverisë kanë qenë shumë sfiduese, ne kemi marrë resorë të rëndësishëm kuadër të qeverisë së vendit, edhe kjo na ka pamundsuar që aktivisht më marrë më njëherë mas themelimit të institucioneve, kemi pas një proces që thjesht nuk është që ka nuk ka pas fshirësi, flas për procesin e zgjedhjes së presidentes në këtë rast. Mos zgjedhje eventuale presidentes dërgon të vendin në zgjedhje, ne nuk kemi mujt të azom në interval kohor dhe mas themelimit të institucionet këtë rast qeverisë që të kemi fokus edhe orientim tjetër. A ka apliku Tash, lista gudzo për regjistrim në KQZ? Po, kemi një aplikim sot të deputetit Burim Karameta në Komisionin Qendror Zgjedhor, ai po vlerëson që mirë po përdallim prej disa individëve të tjerë, aplikim për të marrë pjesë në procesin zgjedhor si listë në Ferizaj. Ne kemi të hapën këtë mundësi dhe modalitetet për diskutim me vetëvendosen, fakti që ne jemi përcaktuar për një partneritet edhe për një listë përbashkë në shumicën e komunave, kjo nuk nënkupton se ndonjë komunë mundemi me shku me dy lista për asamble, ndërsa një kandidat të përbashkët për këtë të... Okej, dhe më mundet me ndodhë që në disa komuna lista guzot të shkoj me listë veçantë? Po, dhe për të plëcu, do të thotë aspektet formal juridike dhe legale në Komisionin Qendrorë Zgjedhor, duhet një aplikim. Këtë një aplikim të tjilë... Dhe kjo është, kjo këtë rast është vetëm për Ferizaj, apo? Këtë rast do të thotë një aplikim të tjilë, sot e kemi pas nga deputeti I Kuvendit Republikës Kosovë, zotit Burim Karameta, mirë po, aplikimi zotit Karameta është në koordinim dhe konsultim të plot me kitë pjesën e strukturës, do të thotë në nivelin qendror dhe në nivelin lokal. Faton, faleminderit shumë për këtë pjesën e parë të intervistës. Nuk më rrita me hy të do tema që do shtatë e qeverisë e gjona tila, edhe për shkak minutazhe shkurt, po edhe për faktin që nuk është që si janë diskutua, ato nuk do shtatë me qenë përseriti. Pjesë e dytë mërë, do vim pak në zyre tonë atje, folim për Ministrinë e Bujqësisë. Shikus nuk kanë nevojë të lëvizin, vetëm ne do të lëvizim. Te ta vazhdojnë gjithçka në sekundë. Faton, njëra u erdhëm në ministri. S'keshe kërkon në sportel, që o bo aty poshtë? Mos ta kanë arrestu edhe sportelistin poshtë në akcionin e mahershëm? Fatkeqësisht na përveç shumë problemeve tjera, po përbollëm edhe mungesë të resurseve humane të mjaftueshme. Edhe fatkeqësisht njëri prej të arrestuarve është edhe zyrtari që ka qenë ose që ka pas kontratë të recepcionistit, po që gjatë vitit 2019-20 ka ushtru edhe funksionin e inspektorit, kështu që fatkeqësisht do thotë ne jemi edhe mungesë të recepcionistit. E qysh është e mundshme me qenë edhe recepcionist dhe në anën tjetër me qenë inspektor? Tu në CV-ja e në konkurse, ish dosh me konë dy punë këtë ndryshme? Po, se tjera kvalifikime është dosh me ullu për dikën që rritë recepcion dhe tjera kvalifikime për dikën që I mbikë shëpon. Kur ka marrë mandatën e Ministrit të Bujqësisë, jam interesu për gjitha problematikat, prej qështjeve të politikave... Tashase nuk ka qenë vendur si në recepcion ose si inspektor?
Jo, nuk ka qenë vendin e duhur si inspektor dhe veprimtarinë e inspektorit e ka ushtru gjatë periudhës së onë, nuk kam qenë ministër. Kjo nuk po duhet të bëhet si pjesë të shfaqësimit, po kur kam marrë detyrën si ministri I bujqësisë e kam shtruar këtë çështje sepse nuk janë të parapara disa masa të sigurisë, çështje recepcionistit gjatë kohës orarit të punës, për shkak se jemi jashtë orarit të punës. Qëndrojnë edhe policia e Kosovës në funksion të evidentimit se kush hyn në ministri, por fatkeqësisht do të thotë zyrtari që në cilësinë e prej recepcionistit e ka ushtruar edhe funksionin e inspektorit në kuadër të AZB-s, është rikthyer në funksion të recepcionistit gjatë periudhës prej se unë jam ministër dhe fatkeqësisht është njëri prej të arrestuarve të valës fundit në të arrestimin që ndodhi në këtë institucion. Dhe kur po flasim për gradim se do të dalim, se nuk po flasim për personin konkret, po për një trend dhe një dukuri. Kur flasim për këtë gradim, është gradu gjatë kohës se ministri të kaluar nga recepcionisti në inspektor, gjatë kohës se ministri të LDK-s, Besian Mustafës? Po, e vërtet është. Ok, kjo këtë një farhymje për këtë arrestimet, dhe për, do flasim për ministrin e bujqësisë edhe për të arrestimeve, po nuk mundu me hjek, 20 persona arrestun ditëve të fundit, në këtë rasin e fundit në aksion e policisë, që e qëjtë subvencioni. Qa ka ndodhë konkretisht në këtë rast, që mundesh me në thome që mundet me qenë ere, risi? Arrestimet e fundit janë vazhden arrestimeve të maherëshme, që kanë fillu në shkurt të këti viti, edhe pjesa, dhe të prej 20 arrestimeve, 14 prej tyne janë zyrtarë të AZB-s, Agjencisë Zhvillimore të Bujqësisë, kryesisht dhe thot janë inspektorë të cilët e kam pasë për siper dhe për mandat në bëkqyrien ose kontrolin në teren të aplikuzet të cilët aplikojnë për të marë subvencione. Tash, fatkeqësisht, në aspektin menagjimit institucional, kjo ministrin të kalumen është njoftë për shkollë të lartë të abuzimeve financiare, munges të avancimit të legislacionit, mos qartësimit të politikave të qarta për sektorin, dhe se ky degradim do të të ka shku fatkeqësisht se cilin vit duke u përkecu, edhe në aspekt të menagjimit, edhe në aspekt të hyrës të borgjeve, po fatkeqësisht edhe involvimit të zyrtarve në afera korruptime edhe marrëje dhe rëshfetit edhe një rëshfetit. Do të të kjo është pjesa asaj që dim ne kemi një koordinim me organet e rendit të ndjekis, përshkak se përveç obligim ligjor është edhe vullnet e imi politikë dhe I qeverisë Republikës Kosovës për të udhëheq mbi bazën e ligjshmërisë dhe transparencës. Kjo, sa do që na vështirëson në këtë fazë në arritin objektivat tona, përshkak se për të arrit objektivat tona të mirë qeverisës na duen edhe dhe të zyrtar kapacitetet humane që marrin përgjësin, qoftë në hartin politikave, qoftë në aspektin administrimit, qoftë në aspekt monitorimit edhe kontrolit, mirë po mes asaj që me balafaqu me një fështirësi reale që është mungesa e resurseve humane të cilat synojmë për mes një risistimimi dhe eventualisht angazhimeve të zyrtarve të ri, edhe mes asaj që me pas në kodet të institucionit zyrtarët e cilët fatkeqësisht e kam pas një ngarendje të involvimit në afera korruptive, unë mendoj që është mirë që institucionit e drejtësisë kanë intervenuar dhe inkurajoj që të vazhdojnë me veprimet e tilla deri në zbardhjen e gjitha rasteve që janë të njohura korruptive në këtë institucion dhe rreth institucioni. Dhe si ministri I bujqësisë, duke I pasur edhe informatat për hetime, qështë ka ndodhë këto dalavere? Është fjallë me subvencione, apo? Dhe qëka është kërku për I bëshve, fremerve? Qëka kanë bëhë këta, për qëka dyshohën konkretisht dhe me qëka kanë dëmtu edhe Buzetën e Kosovës dhe të Ministrisë Bëjësisë? Nivelli ose shkalla e parë e manipulimit fillën në nivel të komunave, për shka këse fermeret, kur aplikojnë në nivel të komunave, edhe njëra prej dokumentacioneve që duhet kërkohet ose plëtsohet në proces të aplikimit, do të të është evidentimi parcelës mbi bazën e cilës e ti do të aplikash për të marë subvencionin në Ministrinë e Bujqësisë. Zyrtarë që janë të involvu në nivel të komunave, do të të në drejtorit për gjeodezi dhe katastër, edhe inspektarët fatkeqësisht në shkallën e parë janë involvu dhe involvimet janë në format e ndryshme. Do të thotë, zakonisht 30-25 ditë zgjat afati aplikimit për subvencione. Në rast se analizojmë prej ditës 1 dhe në ditën 20,
zakonisht grafikoni I mënyrës aplikimit është një formë lineare se si aplikohet, ose është e parafër. Ndërsa prej ditës 20 dhe në ditën 25, zakonisht kemi një rritje eksponenciale të fermerve të cilët aplikojnë. Kjo ndodhë për shkak se zyrtartë atje në nivel të komunave, bashk tash mbi bazën asaj që kemi ndëgjuar nga edhe nga aktakuzët, I gjejnë rrugët dhe mënyrat, e gjejnë rrugët dhe mënyrat edhe përmes geoportalit, atje evidentojnë se cilat janë parcelat të cilat janë ende të pashfrytzuara ose qytetarë të cilët posedojnë parcela që nuk kanë aplikuar për subvencione. Kjo është shkolla e parë e manipulimit. Sa bëhet tu? Ta aplikon dikush në vend të atyre personave? Po mbi bazën asaj se çka kemi ndëgjuar dhe komunikuar me organet e rendit, edhe ndjekës edhe aktakuzave që janë ngritë, ka raste ku në të cilët parcelat që do thot janë male, janë shfrytzu për më apliku të azon për me përfitu subvencionin për grurin. Do thot janë shkelje të randa, edhe përveç asoj ka rastet e tjera në të cilët përshka këse përfitu së mund është me qenë edhe duke mos qenë pronari tokës, por duke ma në shfrytzim parcelat e caktora. Edhe ka raste kur do thot ndodhë, që më po supozdoj që ka qytetarë që posedon prun të palëshme, ai ndoshta edhe nuk është ndjeni e parcelës aty mundet me përfundu si përfituese subvencioneve. Dikush të përfitu pe parcelës ti. Po, pe parcelës ti, për shkak se në evidentim e si për që kemi bo edhe nga procesi I rivlerësimit të landëve kuadrët subvencioneve të dyta, ka dhe të thët edhe kontrata fiktive në të cilët potencialisht... Ka shtet në këtë vend? Ka shtet, po fatkecisht ka ende shumë pun për bo për me vendos shtetin e së drejtës, dhe se ne jemi duke bo përpjekje për pak ditë që të vendosim shtetin e së drejtës, për shkak se ne kemi vrejt që në proces të verifikimit. Vish, mos thuni që hinët në bushtet e hinët ju vendos shtetin e së drejtët. Kjo është një aksion policor që asë një jetim policor që ka njës shumë para jush dhe e ka gjithë momentin tash me ndodha, apo jo? Ka fillu para se me qenë, do thot këtë qeveri, po me gjithë thot, zoti Gashin, në kam edhe informacionet... Jo, këtë që keni mundit me bo, është mos me pengu. Po, në kam informacionet që jo vetëm që nuk e kemi pengu, po kemi pas edhe bashkëpunim, në ofrimin e materialeve dhe lëndëve të cilët në proces të vlerësimit të analizimit gjendjes e kemi po që ka diskrepancë dhe mungesat e konsiderushme. Po, kjo rezultati I mirë I bashkëpunimit më organit e rendit e ndjekjes, ka her pas here, nxjerr edhe informacionin e të cilët nuk ka pas asnjë tendencë për dallim për herave të kaluara që më pas do të thotë obstruksione ose pengesa. Ka pas obstruksione herave të kaluara? Ka informacione që ka pas obstruksione nga niveli politik në Ministrinë e Bujqësisë e të tjerët për me... Jo, do mësë dëshmërish me që jenë ndërlidh me Ministrinë e Bujqësisë, po jenë ndërlidh me qeverisën. Me qeverisën, më okay. Me qeverit para prake, ka pas obstruksione edhe se munges të vullnetë në rastet caktume, për mu I qofë me dhonë informacione, qofë me bashkëpunu për qështje që janë interes të vendosës e qeverisës e drejtës që unë e thashmë herët. Për me vazhdu për këtë pjesën asaj që ju e pytë, pretendimi I prokurorisë dhe I organëve të ndjekës dhe jetësisë është që vetëm në këtë rast dikon bëhet fjallë për marrë rëshvetin në vlerë monetare për 1 milion euro, ndërsa vetëm në dy rastet, dy fermer që është dashtë me qenë përfitues të mjeteve, janë marrë rreth 1 qerek milioni rishvet nga zyrtarët të cilët janë arrestuar. 1 qerek milioni ju kanë marrë dy fermerve? 1 qerek milioni janë marrë dhe të 250.000 euro, vetëm në dy rastet. Fatkecisht, vlera që zyrtarët të caktuar të ministrisë I kanë marrë fermerve, e totalit të vlerës e përfituese shkon deri në 70%. 70% ja kanë marrë korrupsion rëshvet. Korrupsion rëshvet, ja kanë marrë mjetet që është dashë me I taku fermerin, dërsa vetëm 30% kanë përfundu të fermerin. Janë qështje që tashmë janë publike. Një farvok të folke 20% shifrat në tendera këtu pas ka pas levis shumë. Fatkecisht indikacionet e informacionet që ne I posetojnë. Pas kemi përparu ndërkohë, të e rritë përshinjen. Një përparim që urojt që mos ndodhë në asë institucion edhe duhet me liftu që të gjithë për të keqë që duhet me enalë këtë trend edhe fatkecisht në kjo situatët që po e përshkrujmë ka ndodhë për një mëri faktorës, po faktorët këtë që janë përshka kërësisht janë sistemi bimë bazën në cilës janë vlerësu këto projekte I cili është sistemi ma I dopt edhe jo kredibil në nivel të institucionëve është konstatim edhe nga zyra komtare auditorit, edhe nikosisht janë është edhe fenomeni njeri cilë e kanë diku. Sa të bëthëm, fenomeni njeri përdojmë për të keqë, shdo sistem e mbund.
jo ka sistem për shkak se ne synojmë që deri në fund vend të instalojmë të updatejmë sistemin e teknologjisë së informacionit në të cilët as faktori I njeriu mos mundet me bë ndryshime. Ta zëm në mesin e 16 defekteve që zyra kombëtare auditorit në proces të auditimit të sistemit të teknologjisë së informacionit prej 16 shkele ose dobësive që janë të evidentuar, njëna prej shkeleve më të mëdha është se është mund të hyjë në sistem, ndërsa nuk ka met aspekti I gjurmimit. S'ka lënë gjurmë kush ka Nuk ka lënë gjurmim, gjurmim do të thotë ndryshimi që ka ndodhur. Po në zonë sistemi lypje në 70% rishfet. Jo, nuk e zënë, po me gjithat këj fenomeni I luftimit të korupcionit do të duhet zhvillohet në duhet zhvillohet në dhe gjitha nivellet. Ne po flasëm prej atyne problemeve që janë matë mëdha, kuptimin e sistemit e teknologjisë informacionit, po edhe fenomenet e tjera që është do të dhonja rëshfetit dhe marja rëshfetit. Po me gjithat unë besoj që intervenimi organeve trendit edhe ndjekës, vullneti politik I kabinetit këtë rast ministrit për me luftu dukurit devjante, kanë me ndiku që në mas madhe të kemi edhe sensibilizim, po dhe vedisim, fatkeqësisht fermert kanë qenë pre e këtyneve aferave korruptive edhe mitmarjes, por me gjithat unë I bëj apel edhe shfrytëzoj rastin edhe përmes emisionit juaj që thjesht fermert nuk kanë obligim, asnjë obligim ndaj asnjë zyrtarit të ministrisë bujqësisë, as ndaj inspektorëve të cilët janë në teren në proces të vlerësimit dhe monitorimit, thjesht ata duhet me ndjek aplikimet edhe standardet ose kriteret që hartohen dhe publikohen edhe nuk duhen me ndi obligus ndaj askujt. Mirë po, kur flasëm për sistemin... Dhe për shfar vit, për cilat vite po flasim që kanë qenë këto veprime të sa që janë dyshuara për korupcion? Jemi të full për kohën e ish-ministrit Mustafa, Besian Mustafa, Nenar Drikalus, apo është edhe shumë maherët që ka njësë në këtë rast korruptiv? Në basë të informacionove që unë I posedoj për shkak se unë analizën time për sektorin e bujqësisë nuk e kam bo vetëm për gjendin që është. Fillimisht e kam bo për gjendin që është, e në ndërkohë kam jënë fut në retrospektiv kam po dhe zhvillimet që kanë dodhën të kalumen, edhe në kam vrejt që ka egzistu një draft raporti auditimit që është vitin 2012 kur fletë për defektet në doja në procesin e vlerësimit të subvencionave dhe të grantave. Edhe këtu kur ishte kush e ministrë në atë kohë, se e ndjen më mirë, s'ku kujtohet? Ministrë në atë periudhë ka qenë zoti Stavileci, mandej ka qenë zoti Krasniqi, ka vazhdu me zotin Rikalo, një ministrë tjetër që edhe nga komitetin sërbë. Dhe këto probleme kanë vazhdua? Jo që kanë vazhdu, po në menoj që për gjithdo vit kalendarik prej vitit 2012 e këndej, vete një janë shtresu edhe janë rritë. Ta zonë gjendjen e të cilin është problemet janë shumë dhojë në këtë vit në sektorin e bujqësisë, përshka kësë është akumulim I keq menagjimit edhe keq funksionimit të këti institucioni, edhe sot jemi në një situatë ku dikun rrëth 30 milion euro ne I kemi obligime vetëm në kategorinë e subvencionove, nërsa nëse e morëm parasysh edhe obligime tjera kontingjente që do tëtë rastet që qytetarët, fermert, I fitojnë që refuzohen nga ministria, jenë refuzohen të kaluarën nga ministria bujqësisë dhe jenë ankimun në instanca gjithësore, shumica për tyre I përfitojnë rastet. Edhe kjo është një indikacion tjetër që fatkecesh nuk ka pas meritokraci në procesin e vlerësimit asë subvencionove e asë të grantëve. Kjo është, do të thotë, rastja arrestimeve ndërlidhet me subvencionove. Dhe a ka rastet tjera të ju hetu, apo arrestime tjera në këtë rastë, apo në rastet tjera? A është ju hetu o diçka të ministrit bujqësisë? Po, është duke u hetu. Është duke u hetu, unë personalisht të zëmë e kom shfrytzu të drejtën time ligjore për të kërku nga auditorit, a zëmë auditimin e rreth 15 rasteve të dhënjes e granteve, përshkak se mbi bazën asaj që unë kam pa këtu, është diskutu për vlera alarmante të marrë së rëshvetit të keq menagjimit në kategorine subvencionëve, mirë po me aqë sa unë përsho, keq përdorimit në kategorine granteve mundet me qenë edhe matë mëdha. Dhe ka njësë hetim në kategorinë e grantëve? Unë kam autorizu auditorin e mbrenshëm... Shë në kohë po flasim, edhe të këtë rast? Do të të flasim për dykon vitet 2018 e tutje, po kjo nuk nërkupton që nuk kanë me u hetu dhe ndjek edhe vitet tjera paraprake, përshka këse në rrasë e shumë gjitha parametrat, e se ndikimi ose impakti që kam pas përkrahja në subvencionë dhe në grantë, në asë një nuk është përkëthy,
në mbulimin e do të thotë se aspektet e prodhimit në tregun që mbulon kulturat bujqësore, as në nivel të tregut të mbrendshëm, përkundërzi bilancin tregtar në vazhdimsi është duke u përkeqësuar. Sa milionë euro janë pyetjen këtë rast, këto raste? Shifrat janë shumë të larta, ne kemi fillu me 15 raste, po kjo nuk nërkupton që... 15 raste, sa pare është në pyetje? Vlerat janë dikon 10-3 milion që. 10-3 milion që. Do të të dyshimet për keqpërdorime, edhe unë menoj që ndërsa në rast e flasëm për një matriks që unë vetë në komunikim organet e rendit e të ndjekës për bazën në një vlerësimi preliminar, arrestimet e funit, logaritet që dami ose shifra e parafe të marrë së rëshvetit është 1 milion euro, ndërsa në rast se ajo përkthejet në disa hetime edhe në nivel, edhe në rastet e tjera të zyrtarëve të tjerë, atëherë është një paralogaritje ku pretendohet nga organet e rendit që shifra mbi bazën e cilës është abuzuar me buxhetin e Ministrisë së Bujqësisë është rreth 20 milionë euro në vit. Në vit. Çdo vit. Llogaritë që në 7-8 vitet e fundit vlera në të cilën është abuzuar për shkak se dhe kjo sa është përqind sa përqind e buxhetit të ministrisë. Ministria e ka në 5 vitet e fundit, 6 vitet e fundit rreth 60 milionë euro. Dhe me të full, dikon 30%. Dikon jem të full për 30% e vlerës totale të ministrisë, fatkesisht është abuzu dhe ka përfundu në adresë, nuk kanë shku të fermer. Përfituzi. Nuk kanë shku tek adresa ku duhet me përfundu në këtë ras tek fermert ose tek bizneset që kanë në aplikun për grante. Në vetë 20 milion. Ashtë të më është thonë mu, unë nuk e këmë bëgjit analizë, po në rrasë e marëm parasysh që rrëth pretendimi i zyrtarë të arrestun dhe herën e funit është 1 milion. Për përblasim për 100 milion keqpërdorime potenciale, 20 herë 5 vite, 100 milion përfitime nga buxheti i Kosovës, jashtëshme. Veta pa fjallë për besë. Fatkecisht është shumë qështë. Këto nuk janë vlerësimet mija, janë vlerësimet të ekspertëve të cilët për indjekin në rastën, edhe që mi bazën e të gjetura fakteve që ata i posedojnë, edhe mi bazën e një vlerësimit e një matrikse që ata e kanë analizu, analizat dhe rezultatit tyre, thotë që kjo shifra dikone viteve të fundit rrët 20 milion euro që është abuzu në këtë institucion. E fundit për këtë temë që do të dalim pak të qeveria, qysh me dalë për i këti problemit ashtë? A ku të zënë mjanis me dhëmë subvencione e grante, kur këtë një skem e trashiguar, qenë ka skem jo korruptive, qenë ka një skem masive e zhvatjes, se plashkitjes nuk ka fjallë konkrete për me saksu, që ka nëmë kuptën më u vjedh 100 milion euro minimum nga buxheti i Kosovës, nuk ka fjallë do me thonë se cakt me saksu, që është do me guzu me jepë subvencione e grante? Ne, po jepëm subvencione pavarësisht... Unë është që është a guzu me? Jo, pavarësisht... Pa kry këtë një zarë? Po ju spjegoj dhe të kronologikisht. Fatkeqësisht, unë e thashtë edhe maherët që këtë vit për sektorin e bujqësisë është shumë sfidus, por me gjithat, unë jam po bëj përpjekje maksimale që thjesht Ministrinë e Bujqësisë, sektorit, të avancoj politika, të avancoj legislacionin, edhe thjesht kjo institucion të transformojnë të jetë në shërbim ekskluzivisht fermerëve të prodhuzve, përshkak se bujqësia është potenciali dytë i mundësisë e zhvillimit ekonomik në vend, nuk për themon, po për thujnë ekspert matë mirë dhe të atë vendorë dhe konsulent angazhume dhe nga organizata kredibile edhe në të e para, e dyta, duke pas parasysh këto rreziqe, edhe paralajmërime që i kom pas, edhe nga auditorët, edhe nga ekspert, unë kam gjetur një shpallje të përfundum të granteve të cilet ende nuk e kemi vlerësu pikërish për shkak se kemi dashme evitu rrezikun e vazhdimit të abuzimit sikur se ka qenë edhe praktikat e kaluara, për shkak se për qytetarën, për fermerët është shumë rëndësishme me ditë, se pavarësisht për i vullnetit mirë që posedën aktualisht Ministri Bujqësisë dhe stafit i në nivel kabinetik, ne nuk e kemi pjesën e vlerësimit direkt të programit, do të programeve për subvencioneve dhe grante, dhe ajo i takon ekskluzivisht zyrtarve në nivel të administratës, mirë po ne jemi duke po modalitetin matë mirë se si me angazhua dhe ekspert jashtëm dhe organizata që njihen që kanë ekspertizë në fushën e bujqësisë, që duhet me i vlerësu këto grante në gjatë këti viti. Ndërsa se përket subvencionove, prej se unë jam ministrë, dyko ne kemi kompenzuar në një vlerët për afer 4.5 milion euro,
edhe I kemi ridestinu 8.9 milion euro, por rreth 9 milion euro për subvencionet e dyta që janë obligime nga qeveria paraprake. Mirë po, pikërisht duke pas parasysh këtë fakt dhe këto fakte në të cilët për shkak se të jesh drejtuesi I institucioni minister, në radh të parë ke përgjegjësinë e menaxhimit të parasë taksa paguzve, edhe duke tentu të që të marrën gjitha masat preventive për me parandalu abuzimet financiare, unë kam kriju një task force bi bazën e cilës është duke I riverifiku të gjitha lëndë. Edhe task force-a në vazhdimësi raportën kabinetit për punën e bërë dhe për një periudhë të shkurt kohore të azom, bi bazën e riverifikimit kanë arritë diku në një vlerë rreth 10 milion euro të evidentojnë lëndë të cilët nuk duhet me shku në proces të procedimit. Kërkesat e vazhdueshme të fermerëve dhe në rrjetet sociale edhe kudo që I takoj është që ata I dojnë subvencionet e dyta që është zotime ose vendime që I kanë marrë në fillim vet, mirë po ne po shkojmë me hapa më ngadalë, por megjithatë sigurt për shkak se nuk guxojmë në asnjë variant që të lejojmë vazhdimin e trendit të njëjtë abuzimeve, këtë rast jo trendit njëjtë, po ne synojmë që të ndalim gjithë abuzimet në këtë sektor dhe në këtë ministri. Kështu që ne po I ndihmojmë fermerët në kategorinë e subvencioneve, mirë po procesi, kjo po shkon një proces më ngadalë për shkak se nuk po guxojmë që vetëm nga vullneti I mirë për t'ju dalë në ndihmë fermerëve të bim pre e lëshimeve, gabimeve dhe shkeleve që kanë ndodhur në të kaluarën. Zoti Peci, falënderit shumë për që gjithë atë kohë, në këtë ditë ka gjithë nxehtë, të verës, një vapër të jashtëzakonshme me u përgjigj në pyetjet tona dhe që ishit pjesë e Blic Interview. Falënderit shumë. Kompleksi banesor, kompozuar me detajet më të veçanta të tregut botror. Nëse thonë që njeriu jeton një herë, atëherë, ajo vlen të jetohet në kompleksin Arkatana. Arkatana është I vetmi kompleks që I dedikohet jetës familjare me të gjitha hapësirat e veta. Ne kemi bërë përzgjedhjen e veçantë me karakteristik të dizajnit bashkohor. Një tejkalim I aspiratave jetësore. Vendi ku do të ndihemi me fat të jeni pjesë e botës së suksesshme. Arkatana, një parajs me infrastrukturën më të veçantë në Kosovë. Eja dhe merë më të mirën. Arkatana, kompleksi banesor, Gjilan. Arkatana,